Kjo gjë që dëmtoi shumë ishte edhe mbyllja e Shqipërisë në 90, nga 45 deri në 90, se po të kishte qenë Shqipëria e hapur do kishin ruajtur këto marrëdhënie. Dhe filluan të rivjen këto marrëdhënie pas vitit 1990, kur Shqipëria u hap, por në atë kohë Shqipëria ishte shumë e varfër. Shiko, Mehmet, duhet të them një gjë, nuk janë vetëm shqiptarët muslimanë, janë dhe shqiptarët ortodoks, janë dhe shqiptarët katolik në linjën e mesme. Për shembull, unë herën e parë që kam shkuar në Damask, bëhet fjalë këtu e 23-24 vjet përpara. Njeriu i parë për cilin më kam pyetur ka qenë Anastas Janullatos, sepse ai kishte shërbyer si prisht atje në ato, edhe si klerik ortodoks. Dhe vetë Anastas Janullatos ka thënë, unë e kam vizituar disa herë për shembull me djalin e ish kryemiftiut të Sirisë në Zyrë, ai kishte shumë respekt për të. Vetë Anastas Janullatos më ka thënë mua që ka familje shqiptare ortodokse në Damask, cilët s'kan humbur lidhjet pikërisht dhe janë identifikuar, pra quajnë veten sirian ortodoks me origjinë shqiptare, por realisht ata janë shqiptar ortodoks. Kulla, e përmendë pak më herët një personalitet të familjes së Sheikh Gavoxhit, por kemi edhe në botën islame njihen edhe disa emra dietar të mëdhenj të cilët janë shqiptar nga Damasku. Një prej tyre është edhe nga Kosova, Abdulkader Arnautin, pastaj kemi. Ki parasysh që një nga personalitetet më të mëdha të lindjes së mesme që ka jetuar në Jordani ka qenë zoti Arnauti, i cili konsiderohej për shembull nga pjesa më e madhe e botës islame si njëri i shenjtë dhe me shumë ndikim. Ai sa edhe pse mbreti i Jordanisë e konsideronte si një kërcënim për sigurinë kombëtare për shkak të rolit dhe ndikimit të madh që kishte ai aty, erdhi koha që pavarësisht se u ndalua, u dënua etj, ai 15 vitet e fundit të jetës vet i bëri në arrest shtëpie, pra nuk i bëri në burg, sepse ishte njëri me ndikim shumë të madh dhe personalitet shumë të madh. Çështja është që ku fillonte shqiptari dhe mbaronte shqiptari dhe ku fillonte muslimani dhe mbaronte muslimani. Në këto karaktere, në këto personalitete, kjo ishte shumë e ndërtuar. Në kohën që në vendet tona, po kryesisht Shqipëri që ishte tërësisht, le të themi ateiste, sepse ju ishit, le të themi, laik, të laicizuar në shtetin Jugosllavisë, kurse ne ishim tërësisht ateist. Por shkak të ateizmit